Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta bashkë me sekretarin për çështjet e bujqësisë Edmond Panariti prezantuan programin për bujqësinë dhe blegtorinë. Në fjalën e tij Meta tha se me masat konkrete dhe ambicioze të parashikuara në program, Shqipëria jo vetëm do të plotësojë nevojat e brendshme, por do të kthehet edhe në një fuqi eksportuese. E kemi tërsisht të mundur kur shohim atë që ka ndodhur në Maqedoni. Ndërkohë që programi ynë reflekton edhe disa nga mangësitë e vërejtura atje dhe është i përqendruar në mënyrë shumë efikase për të mbështetur çdo kontribut që të zhndrohet në një arritje të mirëqenies të atyre që punojnë në këtë sektor. Këtu ata diskriminohen dhe kanë një zgjedh shumë të rëndë fiskale përveç mos mbështetjes së drejtë për drejtë nga ana e qeverisë dhe shtetit. Ilir Meta u shpreh se braktisja e bujqësisë dhe blegtorisë është një nga bazat e programit të rilindjes për shpopullimin e vendit, pasi qëllimi i saj sipas tij është që vendi të dominohet nga importi dhe nga një grup importuesish, që janë të lidhur me qeverinë dhe kryeministrin aktual.